Vetëm pak qaste mjaftuan që një ditë pune të shndrohej në një tragjedi. Rrëzimi i vinçit në Prishtinë i mori jetën një punëtori 26 vjeçar dhe la të lënduar një tjetër. Ndodhem në vendin ku dje ra një vinç mbi 2 persona. Njëri prej tyre ka humbur jetën, kurse tjetri po trajtohet në QKUK. Gjendja e tij mbetet e rëndë, ndërkaq vinçi ka shkaktuar edhe dëme në çatinë e shtëpisë e cila ndodhet prapa meje. Një ditë më pas, vendi i ngjarjes vazhdon të dëshmojë pasojat e rënda të këtij aksidenti, ndërsa pyetjet për sigurinë dhe përgjegjësitë mbeten ende pa përgjigje. Ngjarja që tronditi banorët e zonës, sipas dëshmitarëve, ndodhi brenda pak qastesh. Familja që jeton këtu ka rrëfyer në një deklaratë prapa kamerave për Kanal 10 se në momentin e rrëzimit të vinçit ndodheshim brenda shtëpisë. Ajo që e bën edhe më tronditse ngjarjen është fakti se vetëm rreth 15 minuta më herët ata ishin duke qëndruar pikërisht në dhomën e gjumit, që më pas u shkatrua nga pesha e vinçit. Ata thonë se ende janë të tronditur nga ajo që ndodhi, ndërsa shprehin shqetësim edhe zhgënjim për faktin se edhe një ditë pas aksidentit, vinçi vazhdon të mbetet në vendin e ngjarjes dhe se institucionet përgjegjëse ende nuk kanë ndërmarrë hapa për largimin e tij. Ndërkohë, kryetari i sindikatës së sektorit privat Jusuf Azemi e ka cilësuar rastin si teje tragjik. Ai ka kërkuar që institucionet përgjegjëse të japin sqarime për rrethanat e aksidentit dhe të ndërmarrin masat e nevojshme. Në të kundërtën, Azemi ka paralajmëruar se sindikata do të ndërmarrë hapa konkret. Do të presim se si do të reflektoj prokuria e shtetit së bashku me inspektoratin e punës, që mendoj që ata duhet ta vlerësojnë si duhet dhe çka duhet, por nëse nuk e vlerësojnë atëherë normal që na nga kondi jon kemi për të thënë. Diçka shpresoj që mos na bie të vi deri tek kjo. Ndërkaq, nga prokuroria kanë bërë të ditur se janë ndaluar 3 persona, në mesin e tyre edhe personi përgjegjës i kompanisë ndërtuese. Sipas njoftimit, do të ndërmerren të gjitha veprimet e nevojshme hetimore për të zbardhur plotësisht rrethanat e këtij rasti. Bazuar në dyshimet fillestare dhe provat e siguruara deri në këtë fazë të procedurës, me urdhër të prokurorit të shtetit janë ndaluar 3 persona me inicialet ASH në ndyshimin e kryerjes së veprës penale, shkaktimi i rrezikut të përgjithshëm, si dhe BS në cilësinë e personit përgjegjës të kompanisë ndërtuese dhe EE në cilësinë e personit të kompanisë investuese të projektit në ndyshimin e kryerjes së veprës penale, asgjësimi, dëmtimi ose heqja e pajisjeve mbrojtëse dhe rrezikimi i sigurisë në vendin e punës. Nga neni 358 paragrafi 7 i Kodit Penal të Republikës së Kosovës. Ndërkohë, nga Inspektorati i Punës bëjnë të ditur se ende është herët për të nxjerrë përfundime përfundimtare lidhur me shkaqet e aksidentit. Megjithatë, ata theksojnë se nëse gjatë hetimeve konstatohen shkelje ligjore, do të ndërmerren të gjitha masat e parapara me ligj. Nëse nga hetimet konstatohet se ka pasur shkelje të legjislacionit për sigurinë dhe shëndetin në punë, Inspektorati Qendror i Punës do të ndërmarrë të gjitha masat ligjore brenda kompetencave të tij dhe do të bashkëpunojë plotësisht me organet e drejtësisë. Ndërkohë, shefi i klinikës së mjekimit intenziv në Qendrën Klinike Universitare të Kosovës, Shaqer Uka, ka bërë të ditur se personi i lënduar nga aksidenti po vazhdon të trajtohet në QKUK. Sipas tij, gjendja shëndetësore e pacientit është jashtë rrezikut për jetën, por ai ka pësuar lëndime të rënda. Kanal 10 ka dërguar pyetje edhe në adresë të komunës së Prishtinës lidhur me veprimet e ndërmarrëra për largimin e vinçit nga vendi i ngjarjes, por deri në momentin